dashuria e tyre është po aq e madhe sa edhe sakrifica që i ka bërë ky çift që të jenë së bashku. Historinë e tyre të dashurisë do ta ndajmë neve, Ahmeti dhe Samira, një çift shumë simpatik. Takimi i tyre ishte një rastësi e cila bëri që ky çift të dashurohet në shikim të parë. I guximshëm dhe i vendosur të bënte atë që ndjente, Ahmeti ishte ai i cili së pari ju afrua Samirës. Shumë është interesant, që aty i nazatet, që aty i në dashuru, edhe e këmë thia. Edhe i këmë galzu, i këmë honë që unë e po të du. Edhe marë familjarisht. Lidhja atyre sa shkonte e bëhej më e fort. Të dy ishin të bindur që do t'a kalonin jetën së bashko. E si që donte tradita, Ahmeti vendosi t'i dërgoj mesitit të familja Samirës. Por si shtuot, ta kërkojmë dorën e saj. Kërkesë e cila u refuzua me njëherë. U i natol në zezen, shumë kena reziku. Për stepre, bëndo do që kena reziku. Edhe, ja kom që mëset. Edhe zdoj që i kërqish. Më malon kështu me mëset. Por dashuria tyre ishte pamposhtër, aq sa dhe vendosmëria për të qenë së bashku. Kështu, çdo sfidë ishte e kalueshme për ta. Pasi provuan të gjitha alternativat e mundshme, për hatër të dashuris, Ahmeti mori çdo rrezik mbi supe. Vendosa veç mik. Mi mora dhe i thash kësoj përfëndimtore, ako me ti. Bohat qatë bohat, na vrosin, për s'kan me na vro, ka morë puna shumë mirë. Edhe e kom një më shku, e kom pa, atere u kom kapot toksa shumë pak, edhe notën e buna unë e plenë ma heret, këto mi morë, i thash për që i të një mutër. Vish me të po mutër, si kalëzë, isha që i fi i ku krej. Edhe ku morë një taksist. Ka gjallar kështë pi vështres, me shku në fshatësoj. Për kom është larë, për aty i konja 3 km. Edhe ku morë një taksist. Edhe i konë honë më më qunë, këso pore më më qunë, filen vend një ikë një qikë. Kom prit të ishe rëndë gjumë të gjithë. Atëherë ku janë rëndë gjumë të gjithë e ku marë qelsin e hymjes, ja kom shqit dire me qels, aty në të shpis që në komplejt, edhe kom shqit nërë të pi, e kom lëndë qelsin. Ta jem dalë për mes dretarjes. Kom rëziku shumë se në person që bedoj ishe me zemër ato së më ishe mi largu ma. Kjo bëri që familja e Samirës të hidhërohet keq. Madje ata refuzuan që të takonin vajzën e tyre për një kohë të gjatë. Po kanë hjek me pajtu, kanë hjek me pajtu, a ju vëlla kështu drejt me të kalzuja, se kom po ma e sot, kur gjë e që kry po veç qa pa isha përpora, ma së më interese kema qa vjen më ropa, veç përpora. Ta që kem një familje shumë të shnovë, shumë të mirë, shumë të lëntorë. Pavarësisht çdo sfide, dashuria e tyre e madhe bëri që ëndra për të qenë së bashku të jetësohet.